Dy ishantarët e këshillit të lartë të prokurorisë Besnik Cani dhe Antoneta Sevdari, së bashku me ish gjyqtarin Ervin Metalla dhe prokurorin Elison Sadiku, dëshmuan në gjykatën e posaçme kundër antarit të KPA-s Luan Daci. Pikërisht pas kallëzimit të tyre, SPAK u vë në lëvizje duke kërkuar pezullimin e Dacit nga detyra dhe më pas duke e dërguar për gjykim me akuzën e falsifikimit të dokumentave. Ne nuk ndrim duar kryq, edhe mos reagojmë nga një padrejtësie, sepse ka shumë rëndësi njerëzit që po zhvillojnë procesin, dhe sidomos ata që janë antarë të kolegjit posaçëm të avilimit, që janë gjyqtarë, është vetë gjykatë e procesit. Dhe supozohet që atje të jenë njerëzit më të mirë, njerëzit më të aftë. Për fat keq, kjo nuk është e vërtetë, disa prej tyre nuk plotësojnë kushtet dhe kriteret dhe rezultatet dihen tani më. Dëshmitarët Cani, Sevdari, Metalla dhe Sadiku janë shkarkuar nga detyra nga KPA. Ata akuzuan Luan Dacin se ka falsifikuar dokumentet me qëllim fitimin e postit në kolegjin e posaçëm të apelimit. Edhe nga hetimet e SPAK rezultoi se Daci ka fshehur shkarkimin nga detyra si gjyqtar i gjykatës së Tiranës në vitin 1997 për shkelje të rënda.